Partidja Socialdemokrate vazhdon aktivitetet e fushatës, nën moton më e mira për komunën time prezantoj programin para qytetarve të Radovishit. Veruajtemi, gjizdamësit e vashi problemi. Ma besoni, i di të gjitha problemet tuaja, problemet në sicilin vend malim, kështu që nuk do të kursejem në zgjidhjen e tyre. E di se si dhe mund t'i zgjidh, jam i vetëdijshëm se nuk është lehtë dhe nuk do të gënjej, do t'i zgjidhim të gjitha problemet së bashku. Ju e dini më së miri se pjesa më e madhe e projekteve të realizuara janë realizuar së bashku me pushtetin qendror dhe po ashtu së bashku me këshillin e komunës Radovishto dhe që nga LSDM. VMRO DPMN në moton krijuardhmërit e re prezantoi programin para qytetarëve të Gjevgjelis. Vetu vëm realna izdërgje në programa. Premtoj program real, realizim të tij, transparencë dhe llogaridhënie për secilin denar të harxhuar. Si kandidat për kryetar të komunës së Gjevgjelis, do të kyçi të gjitha kapacitetet njerëzore për realizimin e fitoreve të reja. Në programin tim parazgjedhor bazohem në 4 shtylla. Shtylla e parë është strategjia për turizmin dhe përdorim të gjitha potencialeve turistike në komunën e Gjevgjelis. Me moton zgjidhjet, voto blert, BDI-ja e prezantoi programin para banorëve të Zhelinës. Kryefjala e programit tim është ujë i pijshëm për çdo shtëpi, eliminim të ujrave të zezë, rrugë të asfaltuara në total, shkolla shëtitore, sala sportive, gjelbrime e tjerë e tjerë. Një program tek e cila do keni qasje që të gjithë. Prandaj, ajo që dua të veçoj në këtë program është ujësjellësi nga mali Sharr. Koalicioni Alianca për Shqiptarët Alternativa në moton pastër shpalos programin para qytetarëve të Bukovinës. Kur kemi marrë menaxhimin e komunës, kemi pasur borç mbi 2 milion euro. E di që e kanë zili, po nga inati do va them prap sonte. E dini sa ka borç komuna e Bukovinës? 0 euro borç. Më pastër se kaq nuk ka. Lëvizja Besa në moton Mega Great vazhdon aktivitetet në komunën e Tetovës. Në Maqedoninë e Veriut për të hapur një biznes, për të filluar një biznes, është sigur të zbulosh do një zbulim të ri, pra është një mision gati pamundur. Dhe këtë ne kemi identifikuar si problem. Prandaj, një ndër pikat kryesore të ofertës tonë programore ka të bëjë edhe me konceptin e inkubimit apo inkubatorëve ekonomik. Me moton, me më të zotët ka shpres për dhe shëmbajti tubim në Gustivar. Deri kur do të duhet gjithë shka të bëjmë vetë. Bën një rrugë me stilin gjysma e argjimeve ju dhe gjysma ta. Gjysma e kanalizimeve ju e gjysma shteti. Gjysma e fshatit nuk ka usjelës. Gjithë shka që kemi nevoj duhet të bëjmë vetë. Ne duhet të marim në dorë gjitha problemet, derisa komuna flen, kur janë në pyetje interesat tona. Kandidatëve për kryetar komune dhe këshilltarëve u kanë mbetur edhe një javë për t'i prezantuar programet e tyre para qytetarëve. Fushata për zgjedhjet lokale përfundon më 15 tetor në mesnatë.